basketbol dhe kemi mbritur në fund në finalen e 5 në kulmin e kësaj piramide që ne do të shohim se si do të zgjidhet ky rebus i madh Tirana apo Teuta 2-2 seria sot nda gjithçka. Përshëndetje Artaqujo. Një finale që të emocionon nga vetë fakti që ka shkuar në finalen e fundit. Ka një numër i madh që sot do të pavarë në sportin astanë. Pasaj të këtë një zonë, nga mundësim të këtuar Tiranës. Shohemi, se nga golli.
Oblek Shima. Shima të ndonë për të gjuën, dhe sartë, të nëmarë të Clemens. Yeah.
Já ali o jogo dessa Yeah.
kapiteni jashtë zonë tani. Miranović. Pasi. Nuk e jep dot tek kopës, kundër shon Shima, Xhani, Xheja, vetë me djatën. 21-8. Vetëm 8 pikë për Uda. Thank you.
passe të po qenë a gjuën ka shpa. Gjuhat ja,
vetë për 2. Hoxha, gjuën për tre Hoxha, nuk shënohën të mëndabet, e ka marrë të Luqi, blokohet, dhe se në gollë, njëse pjasë. Dhe do Luqi kërkohë ndrim, ka një problem kërkohë ndrim, i drejtohet stolit, por ndërkohë shmarë dhe pushit. Karajnë e vëndë të kopës.
Gjallin do të futet, ajo që është më së dishmi kam zgjuar votin, sikur e ka harruar më sot. Ka bërë një periudhë të parë të mirë. Të mirë, jo. Po Tirana ose Çakan, ka një gol që mund të bëjë. Është më e fituar. Tirana vish gabon, Karaja ka. Thank you.
sekonda. Nuk asë kërdo përshimin që të bëndë të bëndë, që ka pak sekonda, po kam përshimin, duhet e kishtë të Thank you.
koshin e Kamata një qela, to për para Miranovic, rrave gjurë dhe... Thank you.
zonë ndojën vogël. Karaj tani ndojë dhe të ndrojët në GR. Në vogël, në vogël në shëndrojën, në vogël. Ta tani ndojë në dyre rezultat të rarë. Ja të në dilasu, janë tre organizatorë të gati. Lemos. Thank you.
Milanovic, juro, Bertrand Milanovic. Lucio. E Kavi Ilkay. Oh, Gabriel Milanovic. Ja, wir sind nur das. Was sind denn Kobes? Hapa, hapa. Nisja, Kobes, die sind wir haben. Yeah.
Yeah.
për pas Gorela, Demos. Janë këmë pasi, që farë pas. Ela mundet sot me 8, ndoshta 2 ditë më parë.
Gracias.